me një prej familjarve të prekurve nga COVID-19 të shtruarve në spitali, cili ka ngritur shqetësimin tek ju se ka gati 2 ditë që nuk ka informacion për motrën e tij, e cila ndodhet e shtruar në spitalin COVID-1. Edhe një herë të lutem, çfarë, cili është pretendimi sakt i këtij qytetari? Atëherë, qytetarin na kontaktoi që në orët e para të mëngjesit me shqetësimin e madh që nuk kishte asnjë informacion prej 2 ditësh për motrën e tij. Deri dje, informacioni që kishte ishte totalisht i munguar si nga motra si nga mjekët. Gjatë paraditës së sotme, fatmirësisht motra ishte në gjendje më të mirë shëndetësore, sa zotria që intervistuam nga Elbasani, dhe kjo kishte gëzuar shumë sepse motra kishte komunikuar me anë të telefonit dhe i kishte thënë që jam më mirë në nga ana shëndetësore, mjekët dhe infermierët më japin shërbim dhe më kanë vizituar gjatë paraditës, pra ishte shumë optimist. Ndërkohë që pas lidhjes tonë, pra pas publikimit të asaj çka ai tha në transmetimin live, zotria nga Elbasani është kontaktuar nga spitali dhe nga mjekja kuruese dhe është informuar për atë çka ai nuk ishte informuar në të dy ditët e qëndrimit këtu përpara rrethimit. Dhe ky është një problem që nuk e ka vetëm zotria, e ngren të gjithë ata, shumica atyre që qëndrojnë përpara spitalit infektiv në pritje të informacionit. Por ka dhe për tyre që marrin informacion jo vetëm për ditën normale, por dhe në ditë pushimi. Pikërisht pas kësaj që ju that, pra, Ministria e Shëndetësisë ka dërguar edhe një video që tregon mesazhin e motrës së këtij qytetari, e cila ndodhet e shtruar në infektiv. Kështu që unë do ftoja tani shikuesit ta ndiqnin mesazhin e saj, ndërkohë falenderoj kolegun Skëndaj për të gjithë informacionet e përcjella në studio. Video. Përshëndetje doktoresha Jada. Ti jam mbretëreshë e spitalit. Faleminderit shumë për çdo gjë që bën për gjithë pacientët tek infektivi, për pacientët me COVID-19. Kur us mora, kisha shumë frikë të vija këtu tek infektivi nga fjalët negative të njerëzve. Kisha friksuar. Nuk dija çfarë bëja, po unë jam panca jote e parë që edhe jashtë ku jetoja në Amerikë dhe në Greqi, të ndiqja me pasion, kur shikoja dukesh jeni njëri shumë i mirë, edhe vetëm nga që njohja ty, unë vendosa të vij dhe thash kam besim tek ai njeri, nëse ajo unë do ta shoh personalisht, çdo gjë do ka mbaruar, do rregullohem, do bëhem mirë. Falenderoj shumë. Nuk kam fjalë më tepër, falenderoj. Të dua shumë që është mirë gjithmonë, Zotit të ndimoft ty, se po vën gjërat mrekullueshme çdo ditë, shpëton jetë njerëzish. Edhe faleminderit, na jep kurajo. Edhe gjithashtu dua të them për shtafin, për fermierët që janë kaq mrekullueshme. Jam, nuk e di, nuk ka tipu mund për vete, jam shumë kaqur. Jam i fermierët dhe sanitarja që dhe ajo duhet bërë mention. Shumë e mirë, nuk kam fjalë. Nuk e di pse ka një negativitet nga njerëzit që jetojnë në qytet që kanë ardhur këtu, janë shëruar dhe dalin jashtë të flasin ndryshe. Nuk e di. Ti je shembulli i të gjithëve. Ti bashkë me stafin që ke mësuar, i ke bërë kaq njerëz. Në afar jeni, unë në shoh si sa një zemër të mirë keni, ju na shihni njerëzore si fillim. Pastaj si pacient. Nuk kam fjalë, falenderoj, faleminderit shumë. Qofshin mirë të gjithë, juve, stafi juaj, të gjithë. Keni mirë. Kjo ishte video dërguar nga vetë Ministria e Shëndetësisë, më njëherë pas denoncimit të bërë në News 24 nga vëllai i zonjushës që ndoqët në këtë video, se kishte gati 2 ditë që nuk kishte fare informacion në lidhje me gjendjen shëndetësore të motrës së tij, e cila ndodhej e shtruar e prekur nga COVID-19 në spitalin COVID-1. Më njëherë pas këtij denoncimi, Ministria e Shëndetësisë kontaktoi familjarët, pra të vëllain, e informoi mbi gjendjen shëndetësore dhe e dërgoi në media këtë video me mesazhin e motrës së tij, të cilën e ndoqët në News 24. Ndërkohë do të flasim tani për një tjetër ngjarje të rëndë.